17 prillin, ditën kur Komisioni Europian do të sugjeroj hapjen e negociatave, do të agjente Lulin dhe Monikën në të njëtën situatë. Dhe sigurisht që dhuna e këtyre deputetëve është kundër hapjes negociatave, është mbrojtje gjyqtarëve të korruptuar, është kundër reformës së drejtësisë. Do të dalim edhe jashtë. Do të pritet seanca.